E shtyn opozitën drejt bojkotimit dhe djegjes së mandateve dhe bojkotimit të zgjedhjeve, e përfunduan në asgjë. Dhe kjo është një shenjë shumë e keqe që ka të bëjë me drejtësinë mbi korrupsionin zgjedhor, që është një nga pikat më shqetësuese sot të debatit politik pse jo shoqëror në Shqipëri. Por kjo do të thotë që ata fillimi nuk është i mirë dhe në vetvete, por kjo nuk do të thotë që ata nuk mund të përmirësohen rrugës dhe shpresa është që ta sillin më tepër drejtësi. Duke parë që kanë kaluar në për një veting radikal në dukje, i paragjykuar nga një pjesë, sepse shumë kush mendon që gjyqtarët janë, pavarësisht vetingut, kanë shkuar aty me një listë partije, do të thënë një listë pushteti praktikisht, mbi to është bërë për zgjedhje, duke hequr disa ndoshta me probleme, por duke lënë edhe disa që mund të kenë dhe probleme, që problemet nuk janë zbardhur nga vetingu. Megjithatë, këto janë hipoteza. Ata do gjykohen nga faktet, ato kanë shumë ngjarje me karakter korruptiv që lidhen me pushtetet të ndryshme ose me pushtetin aktual, me karakter kriminal, dosjet e mëdha kriminale që shqetësojnë Shqipërinë, çështjet e trafikut, çështjet e korrupsionit zgjedhor janë katër tema të mëdha dhe do shohim se si ato do i përballojnë në ditët e vazhdim ose në muajt e vazhdim. Gjithsesi, zoti Gjekmarka, e për imazhin e Shqipërisë, çfarë do të thotë rifunksionimi i gjykatës kushtetuese? Imazhi në Shqipërisë nga pikpamja formale është një bonus, sepse vendi pa gjykatë kushtetuese është gjithmonë një hap pranë rrezikut, rrezikut që ka të bëjë me sundimin politik, siç ka ndodhur, sepse i lejoi vetes vend të zgjidhje monisti, i lejoi vetes të shëm teatrin, sepse s'kishte një institucion, i lejoi vetes të ndryshojë kushtetutën, pra bëri akte shumë të forta të njanshme që çojnë, le të themi, drejt pushtetit të tij absolut, e kanë fjalën për kryeministrin, s'kishte një pengesë formale. Pengesa është e rëndësishme ti dhe substancial, jo përgoditur kryeministrin, përgoditur këdo që shkel kushtetutën dhe ligjin, sepse ajo mund të ishte gjykata kushtetuese, mund të jepte përsëri të drejtë kryeministrit, mund të ishte kapur nga pushteti. Ndaj ka pikpyetje të mëdha dhe ne presim gjithë gjykata kushtetuese të jetë një gjykatë e paanshme, të jetë mbi palët dhe të japë drejtësi. Nga pikpamja formale është gjëja e duhur, sepse vendi është qesharak dhe përveç se qesharak është një vend gjithmonë i rrezikuar nga tendenca sundimit kur nuk ka një organ legjislativ të rëndësishëm që është gjykata kushtetuese këtë mes. Flasim pak për disa zhvillime brenda partisë demokratike.